Gazeta Financial Times raporton se presidenti rus Vladimir Putin ka propozuar ndalimin e pushtimit të tij në Ukrainë përgjatë vijave aktuale të frontit, si pjesë e përpjekjeve për të arritur një marrëveshje paqëje me presidentin amerikan Donald Trump. Putini sa Steve Witkoff, të dërguarit special të Trump në takimin e tyre në fillim të këtij muaji në Shën Petersburg, se Rusia mund të heqë dorë nga pretendimet e saj ndaj zonave të 4 provincave pjesërisht të pushtuara ukrainase, që mbeten nën kontrollin e Kievit, shtoi gazeta duke cituar disa burime. Witkoff do të udhëtojë në Rusi për bisedime me Putinin këtë javë, njoftoi më herët zëdhënësja e shtëpisë së bardhë Kerry Levit. Shpreson se po ecil në drejtimin e duhur për çështjen e Ukrainës sa zëdhënësja, duke vënë duke se presidenti Trump ka shprehur pakënaqësitë e tij si me Ukrainën, ashtu edhe me Rusinë, me përpjekjet për të dhënë fund luftës duke mos bërë përparim.